Përshëndetje, atëherë sot po e filloj vlogun jashtë. Kemi dalë me Adrielin për Giro, por... Nazuri shiu, do më thanë, po bje shi imët, dhe pse kishtë dhënë që sot ishte djelë, 22 grad, ngrot, është më shumë si zagushi, djelë nuk ka, dhe filloj si shi imët, kështu që jemi futur në një stre. Ja ku është Adrieli, deri sa të pushoj pak shiu që të këthemi për shpi. S'ke një qa bëjmë. Donin të ndjirnin pak se tham të marri sa më shumë dritë dhe mos je gjithmon në një ambient, në një temperatur, se ashtu ftofet më kolaj. Edhe i kishtë edhe për djelë, sot po? E, sot e kishtë edhe për djelë, po... Mos i zini bes modit, e celulari. Po... Kështë, po presim tani, s'kemi qa bëjmë. Por gjithsesi Adrieli i ka shumë qef Xhirot. Me zë gjumi direkt. Po, direkt. Sa dalim për Xhiro me zë gjumi. Është top në gjum. Dhe kur bën Xhiro me makinë. Te se dila makina si pëlqen. Po ja, kshu është koha, nuk ka diell fare. Është kot. Okej, okay, edhe këta ciklistat që kaluan. Po jo, nuk ka djel fare, si që shimi ka vëtëm re, bjeshi imët. Kështu që po presim. Okej, okay, kjo koha nuk kuptohet fare. Po binte shi pak i imët, nuk ishte djel, por ishte zagushi, si që thash. Kështu që nuk do shkojmë në shpi, do ecim edhe pak. Që dhe Adrieli të përfitoj nga aeri pastër dhe... Të jetë qik jashtë, nuk është se ka njerës, është shëtitore, kështu që po përfitojmë. Atëhere Çoni po kalon një si tip faze, ku ka gjithmonë nevoj të jetë tek gjiri nënës, dhe kjo koncept njihet këtu të paktën, kur kalon këtë fazë, gjithmonë do t'jen të gjiri nënës, dhe do në të jenë në kran, për ndryshe qajnë, nuk ndjen mirë, është kjo faza që është duke kaluar tani, si për shembull ky zakonisht pi për rreth 15-20 minuta dhe çfarë ka pirë mbi një orë pa pushim. Nuk është se donte të pinte, por thjesht donte të ishte aty edhe nga ajo që ishte aty e pinte ndonjëherë. Por ka pirë mbi një oresht edhe nuk e zinte gjumi. Sa e që e lia për të fjetur, hapte sytë që nuk ka ndodhën për para. Por e mora në krah edhe e ka zënë gjumi. Si që shihni. Dhe kam frikë ta luaj mos zgjohet, por nuk do ta mësoj që të flejë gjithmonë në krah. Kështu që devej... të flej, të vendi që i takon, dhe jo të krahët e mamit, jo gjithmonë, po vetëm nga që po kalon këtë fazën, sepse ma shpjeguan doktorët, dhe më thanë që kur ka këtë fazë, nuk duhet ta lëj të qaj, të ulërasi, ose kështu, po duhet ta mbaj pranë vetes, duhet ta ushqej, dhe kështu që këtë po bëj tani, por e di që zgjat deri në një javë, si që mund të zgjat si dhe vetëm pak dit, kështu që shpresoj që mos t'i zgjasi shumë, sepse fle shumë, por natën ka siklete dhe nuk do t'jetë vetëm. Për shembull sot në orën 4 të mëngjesit kishte si siklet dhe sa që lietë krevati vet fillon të grindej, ndërsa kur e mora të krevati im atëherë u qetësua. Do thjesht pranin e mamit edhe babit. Për momentin, por nuk është se do e mësoj ashtu. Okej, okay, jemi mbas ditja. Ora është 7. Po flas me zëtullët, sepse Adrieli po fle gjumë, se e zuri gjumi, kishte shumë orë që nuk po flin të ma. Donte papushin të ishte të krahët e mi, dhe të pinte qumësht. Por me zi e vura në gjumë dhe thash me vete
Ta provoj dhe unë një qumështin tim. Kështu që pompova qumësht dhe kam një gotë të vogël me qumësht këtu. Qumësht gjiri dhe do e provoj për të parë qëfar shije ka dhe qëfar pi djali im. Dhe pse ma shpif një qik vetëm kërë mendoj. Por do e provoj gjithsesi. Kështu që nuk do e pi të gjithën, do i propozoj dhe bashkëshortit në qoftë se pranon, sepse është tip që nuk i pëlqen fare këto gjëra. Por do përpiqem t'i mbush mendjen, ose ndoshta edhe pranon, nuk e di. Por do provoj një qik. Është gotë e vogël, siç e shihni. Nuk është gotë e madhe, nuk pompova shumë qumësht, pak. Sepse edhe qoni kishte pirë para se të pompoja, kështu që nuk nxoha shumë. Okay. Gati? Ska erë, kështu nuk ndjej asë një erë, është pak e ngrotë. Sepse sapo kam djerë. Ok. Është një shije që më kujton diçka që kam pirë më përpara. Më duket qumësht i pak i ëmbël. Është pak i ëmbël. Por jo shumë. Është pak, e di që ka femra që kanë shumë të ëmbël qumështin. Është i ëmbël, po jo shumë. Më kujton pak si qumështin e bajames. Po, atë më kujton. Pak a shumë, është si qumësht bajame, por e ëmbël dhe pak si më trash. Jo aqë e holë, sa që është qumështi bajamës. Pa, të qumësht më kujton. Okej, okay, bashkëshorti pranoj që ta provonte dhe do marim edhe mendimin e ti se si i duket. Okej. Okay. Po. Okej. Gëzuar. Mos ke pse pi gjithë. Jep. Që ka jambër? Është pak, po jo shumë. Është si qumësh, por... Si më i trash? Pak më i trash, si qumësh e dhe së shi jambër. A, ma më... Në jam sumë atë të sojës, akoma, që është pak jambër. A, po qumësh soja. Ma më duk pak më shumë si qumësh bajame, që është pak jambër, po jo shumë. Ne, se ishte i mirë. A, ishte i mirë? Po, përse dhe provojme. Mirë. Ja edhe Adrieli që është top në gjumë. Zemra vogël. Oh. Nëjse për dhe të flej gjumë, se s'ka fitu shumë sot. Unë tani do bëj darkën, se po shkon ora 7:30. Edhe kështu që këtu do e ndaloj videon. Nëse bashku do shifim në video në radhës, mos harroni të bëni subscribe dhe like. Deri atëherë, kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë. Paçim!